Demokratike, më gjithë kjo. Partia Demokratike. Po të them të më të dhimbshmen për këtë, në Muzeu Kombëtar. Nuk e di si e ke kohën, dua të të respektoj kohën tënde dhe programin tënd. E më thuaj, kur e teproj edhe e mbyll, thotë, si e do zotrote pastaj. Ese. Por, ishim pikërisht ato dytë e para, që u bë rrëmulla. 97-ta. 97-ta. E mbas asaja, morëm ca masa neve, me urdhra që na dhanë, hoqëm Enverin andeja, statujën. Po flet për 90-ën atëherë? Për 90-ën. Ah, okay. Hoqëm Enverin, hoqëm ato ca gjëra kështu, vumë dhe ca trarë të mëdhej të pagdhendur, për ndamë rilindjen me socializmin, edhe me luftën nacionale shqiptare, i ndamë ato, edhe kështu. Më lajmërojmë që do vijë një delegacion nga Ministria e Mbrojtjes. Kush ai një shef i ardhur nga Amerika ata, burrë i moshuar me mend në kokë, e shoqëronin dy oficerë, njëri ishte nga Tropoja, i gjatë, i bukur, i mirë, 2 metra e kusur, tjetri një i vogël që e bëri i vogël tani ai, ishte ai që kemi pas ne atje, akoma se se kishin qëruar atë, siç më qëruan mua më vonë. E kupton? Edhe erdhën atje, më thotë ai, shiko thotë, bjeri shkurt, thotë se kemi dhe punë të tjera. Nuk varet nga unë shkurt ose gjatë, varet nga interesi i vizitorit të nderuar. Vizitori kishte ardhur me dy të tija. Të dy i dinin shqipen mrekulli ata, ata që lindur atje, shqiptar, azgën oficer, burrë i pjekur. Edhe atë tha citatin, s'kishim mundur ta hiqnim atë të Enver Hoxhës që e kishte adaptuar Enver Hoxha, populli shqiptar ka çarë rrugën e historisë me shpatë në dorë, thotë mua hiqe edhe atë se e ka thënë Enveri. Një herë më korrigjoi, i thash, nuk e ka thënë Enveri, e ka adaptuar, tha se e ka thënë që Skënderbeu, të bazë, gojë, si ka thënë Barleti e kështu, a që hynte ai. E mi, iki, fillojnë, tha, ai, dëgjonte ai, fillojnë. Ai bëmë një vizitë kështu në muze, Tregoi shumë interes ai. I huaj. Kishte mendje. Ke burrë. Më i madh nga unë sot. Ai, po, nga mendja ishte edhe më mirë akoma ai, se kishte parë botë ai, më shumë. Unë kisha më pak të parë. Edhe thotë mua, kush e ka bërë këtë muze? UNESCO? Që UNESCO? Jo, UNESCO, jo, edhe se këtu ne s'kemi me UNESCO, ja, unë jam një nga ata, unë jam një nga ato autorët e përmbajtjes së këtij muzeu. Si unë jam të tërë këto dhe ja tregove njerëz kështu, të tjerë kështu. Kurse këto vitrinat janë ishim te arkeologjia, te lashtësia. Këto i thash janë dhe nga Leon Rei dhe nga ky dhe nga ai ata italian, ata gërmuan, morën, nxorën, po dhe morën, i thash unë. Kurse shumica tani i thash është nga katedra tona. Dhe i tregova këta tërë këta kishin mbaruar në Bashkimin Sovjetik këta. Edhe më para kishte babai i Neritanit kishte mbaruar në Vjenë. Po. Se ai ka qenë para meje në ministri për muzeumet. Edhe Kështu, edhe po ecim, ai ma bënte me shenjë që vete ora ai. Mm Kaloj, ashtu, ose edhe ja, se kisha këtë tani. Kur vamë lart, mbaroj te mesjeta, te, te lidhje Prizrenit, e me radhë, kështu, i thonë, i thotë, tani më këtu dolëm të trenjet, drasat që ndahej periudha, tani. E i thotë, më këtu e kemi, po me kunj. Ai tha, e vështrojnë ato, se kishte titujt, thotë, po, sikur ju jeni aleata të luftës së dytë botërore. Pse s'e tregoni, pse s'mburreni? Thotë ai, ai më në shuri, në mbrapa, u shpejtua, i thotë, atë e ka bërë ai, e ka bërë ai. Po, Enveri. Enveri, është ati. E bëri këta ai, amerikani. Hajde i thotë, atë që kishte fotoreporterit, edhe dy të tija, bëjmë fotografi bashkë, më thotë mua, edhe bëjmë edhe fotografi, po për trupin e botës, ma pruri ai në darkë, si pasur, edhe kështu, Po. Kështu që ne ngatrojmë gjërat, do të thënë. Ca gjëra me të cilat mund të mburresh në çdo kohë, ne themi prishe.